Përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët te kjo video e ku sot kemi për të hapur shumë festive Lucky Blocka. Si që shikoni, e kemi plot dhe ju do të thoni: "Ku i ke gjetë gjithë bazën me festive block?" Jo gjithë bazin, po disa. Këto i kam bler online tek ato që bëjnë trade, o shok. E kam bler në Google, kështu që, yeah. Ato kujtova se do të ishin scamera, po nuk ishin scamera, tek njëri bleva gjitha këto dhe ju do të thoni se sa kanë kushtuar. Dhe këtu jemi me Redin, që ka accountin tim. Hello, Buddha. Okej. Sa kushtojnë këto, s'po ju a them, po GG. Hajde, jeni gati për ta hapur Lucky Blockin e parë? Bëni një like, çuna. Bëni një subscribe. Bëni një like, bëni një sub, çuna. Hajde. Please. Festive Blocku i parë është Nga tretë. në katë të tretë. Kish respekt dhe edukat. Please, please, please. Ernito skeletito. Sandot spot. Okej, perfuse. Po, duhet e kem ti për index. Gati për Lucky Blockun e dytë, që është ky me bërë. Ta hapim të fuzin për index. A duhet për index? Mos, që më ka qëllu për shek. Okej, jeni gati për Lucky Blockun e dytë? Një, dy, tre, këtu ka për të rënë një Cimino, ma emen. Ose Los 25 do t'ishte nice, mër burr. Pse, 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 pse? Mos kujtoni se është modded, nuk ka asgjë gjë modded. Tani tapim festive Lucky Blockun normal, çuna, jeni gati? E keni bo like? Rainbow Buddha. E keni bo sub? Hajde. Një, dy, tre. Please. Hajde. Hajde, ta bëjmë shtu, kish respekt dhe edukat. Po pse gjun më? Pse gjun? Na bro, nuk qëlloj ajo që prisnim. Ta hapim këtë gold njerë. Elegant. Puta. Puta. Da në accountin tatë këtë. Ik, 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 ik. Cloner ky. Hapëni. Jeni gati për Lucky Blockun tjetër? Candy dhe Please. Galaxy Buddha. Please, bie një gjë e mirë. Hajde. No. No, bro. Qa do ky triplo traileritos? Jemi gati për Lucky Blockun tjetër, jo. Pse? Shit, Unë kam ngeli në fat, dorë. Unë kam fat, unë kam fat, unë kam fat. Unë kam fat, please. Okej, do të me vjedh ky legeni, po e ndaluam. Jeni gati për Lucky Blockun diamant? Me zovër po pres të hap këtë Galaxy Candy edhe Rainbow që është. Hajde, please, bie Renito Skeletito. E kam një? Na, bro, Santa Hotspoti. Të shkojmë me Lucky Blockun tjetër, që është ky me krab. Hajde, jeni gati? Një, dy, tre. Christmas mat mat, ka për të rënë. Hajde. Jo Christmas, mam. Aura moments. Po pse duhet bin këto? Pandushja. E, që është këtu afër? E kapa. Jeni gati për Candy Buddha. Lucky Blockun tjetër, që është Candy? Jeni gati? A e keni bo like? A e keni bo sub? Qojni këtë video 100 like. 100 like qojni në qofë se doni të ble Lucky Block ka tjerë. Dhe këtë Bëjni një like, bëjni një sub. 100 like e si për e di që do t'i bëni. Në qofë se doni që të blej tjera, Dhe t'jo juve duhet vetëm të bëni like dhe subscribe. Shkojmë. Please, bje një gjë e mirë. Hajde, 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 hajde. O Candy. Na, bro. Sell, bro, sell. Kështu. Jo, bro, kjo s'është normale. Hapur Rainbow. Hajde, gati për Lucky Blockun tjetër. Diamond. po. Një, dy, Kemi emocion. tre, hajde. Please. No. Bit pak të në qimin, jo më Ta vendosim tek burr. aura. Na. Të këtë të fundit ta vendosim aura. Po pse? Hajde. Një aura duhet këtu. Mos e hapu. Për të hapur këtë tjetrin. Hajde, presim. Një, Hajde. dy, Hajde. ka copyrighti. Qa copyrighti po ecë, s'na intereso. Gati? Aura moments. Triplone nonës, bre bro. Në 3 minuti. Hajde, jeni gati për Galaxy Lucky Block. Ku je? Tu... Hajde. Duhet që ta bëjmë 10 herë kështu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Hape dhe shko 9, fillim triku. 10. Prit. Hape dhe shko fillim. Ikim, ikim, ikim. Ik ti, mos e shih, unë do shoh. Ikim. Mos guxo me pa. E shoh vetë. Nonën e pa. Ue, pandinin e... Edhe një rainbow ta hapu. Unë kam aura. Mos bë prop se do t'juj. E fundit, që është Rainbow. Please. Hajde. Jo, shko për këtë trikun. Hajde, hajde. Pse, mër, bro, pse, mër, bro, pse? Loptja ku është. Hajde t'i fusim në fuse. Bashkë shqipe. Hiqe këtë aurën, hiqe. Pa mbushën si ose. E qa ma aura? E pse i bënë se? Pse, mër, bro, pse, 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 Shikar, pse, duhet Rocika ideja dhe Jo, t'i fusim jam në fuse, pastaj. shumë përqindje dhe rocika ideja. Mbushën e nonës. Okej, çuna, kaq ishte për këtë video. Besoj se keni bërë një like dhe një subscribe dhe Nëse do lucky blockat e do të tjerë. blej lucky blockat tjerë, nëse i çoni 100 like dhe shpresoj të ketë pëlqyer kjo video dhe bye bye.